Gjilmando, krahu i djathtë i Ervin Saljanit, ka qenë në fushat si bodyguard dhe financues. Kreu i PD, Sali Berisha, ka bërë një tjetër gaf teksa po komentonte atentatin në Rinas dhe po denonconte sipas tij lidhjet e Gjilmando Danit me qeverinë Rama. Berisha u ngatrua duke ia faturuar këtë lidhje ish deputetit të tij demokrat Ervin Saljani. Berisha tha se Dani ka qenë krahu i djathtë i Ervin Saljanit. Gjilmando, krahu i djathtë i Ervin Saljanit, ka qenë në fushat si bodyguard dhe financues për ministrin Gonxhe. Çuni i xhajës së këtij Qoqjagos është Ergest Sheqir, drejtori i IMT-s, ky që prish lokalet. Pra, e kuptoni ju të dashur qytetar dhe qytetare, kjo dëshmon se narkopolicia është e tëra në funksion të krimit dhe se Gjilmando Dani dhe Mustafa Sheqeri apo Mut Shaljani ishin lejtnant kryesor të ministrave të kabinetit të Ramaduros, Ervin Hoxhës dhe Blendi Gonxhes, tha Berisha.